Kemi ndjekur kështu pikërisht atë çfarë ka shënuar edhe dita e djeshme në një seancë solemne mes dy qeverive Kosovë-Shqipëri. Tashmë do të ndalim në Tiranë zhvillime ku kryesisht sikundër e kemi theksuar edhe në krye të herës së emisionit të ditës së sotme, kryefjala do të jetë pikërisht shpallja e pavarësisë, pra 110 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë. Dhe është momenti që ne të fluturojmë drejt Vlorës, aty ku në fakt do të mbetet edhe historia e shpalljes së pavarësisë. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me kryetarin e Bashkisë së Vlorës, zotin Dritan Leli. Mirëmëngjes zoti Leli. Mirëmëngjes zoti Leli. Faleminderit që mbritët me fluturimin e Shqiponjës, me fluturimin e Shqiponjës në flamur pikërisht në Vlorë, në këtë 28 nëntor, në 110 vjet të shpalljes së pavarësisë, në këtë festë të madhe, e cila më duket kur i ka përfshirë të gjithë kudo, gjithandej në çdo rrugë, në çdo shesh, në çdo shtëpi, në çdo balkon ka flamur, kuqezi, ka qytetarë që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria për të festuar sot së bashku në sheshin e flamurit. Dhe tani sapo u takova me ambasadorin e Kosovës dhe janë duke mbritur dhe personalitetet nga Kosova. Është duke mbritur presidenti i Kosovës, kryeministri dhe gjithashtu kryetari i kuvendit. Gjithë personalitetet do të jenë bashkë në sheshin e flamurit sot për të ngritur flamurin në 110 vjetorin e pavarësisë, pikërisht në orën 10 të kësaj dite fantastike, që ka lindur me diell dhe që është një ditë feste. Andaj do doja thotë që nëpërmjet televizionit tuaj të ftoj të gjithë qytetarët vlonjat, gjithë ata që janë duke mbritur drejt Vlorës, të takohemi në shesh, aty ku do të festojnë sot të gjithë shqiptarët. Patjetër zoti Leli, është një ditë me diell, edhe simbolikisht është një ditë pavarësie, në fakt 110 vjetori pavarësisë që festohet jo vetëm në Shqipëri, por kudo në çdo vend ku ka shqiptar. Po tjetër vlerë merr kjo për Vlorën, duke qenë se është dhe vendi ku është ngritur pikërisht flamuri i pavarësisë. Nëse do t'i referoheshim të gjitha aktiviteteve sot përveç atit që presim të realizohet së shpejti, cilat do të jenë ato që do të përkojnë mbas këtij takimi që do të mbani në sheshin e flamurit? Absolutisht do t'jenë, janë aktivitetet duke rendur që kanë filluar prej ditësh panajire të ndryshme, ekspozita fotografish, ekspozita në galerinë e arteve, do të ketë projekcion të filmit nëntori 2 që do të filloj që prej orës 12 në turne deri në orën 12 e natës, për 12 orë resht do t'jetë prezentimi çdo 2 orë i filmit nëntori 2 për të gjithë vizitorët, do t'jetë falas në kinemanë e qytetit, do t'ketë aktivitete në mbasdite në teatrin Petro Marko të sapo rikonstruktuar në kuadrin e 60 vjetorit të themelimit të këtij teatri. Do të ketë një koncert të madh të organizuar nga grupet e biznesit në Shëditorën pranë stadiumit Flamurtari, në Shëditorën me emrin e madh të Ismail Qemalit. Do të ketë aktivitete të tjera të cilat do të kulmojnë me bandat frymore të ushtrive të NATO-s, të cilat do të performojnë në sheshin e madh në Lungomarë dhe sigurisht banda e ushtrisë amerikane në zonën historike të qytetit. Janë aktivitete të vogla të shpërndara gjithandej ku qytetarët, turistët, vizitorët dhe çdo kush tjetër kanë mbritur në Vlorë për të festuar 110 vjetorin e pavarësisë. Do të ndihet në një atmosferë feste. Dita e bukur me diell sigurisht do ta shtojë kënaqësinë. Dite fantastike. Zoti Leli, do të thotë që edhe sheshi i flamurit është gati, tashmë ka përfunduar rikonstruksioni i saj? Jo, nuk ka përfunduar, ka akoma pjesë të rikonstruksionit që janë që do të rendi në ditët në vazhdim. Ne kemi qenë dje me gjithë punonjësit e Bashkisë Vlorës për të pastruar dhe rregulluar infrastrukturën në mënyrë që pavarësisht të qenit në një kantier ndërtimi të jetë një ambient i përshtatshëm për të prekur nga vizitorët. Një pjesë më të madhe dhe të rëndësishme të tij ka përfunduar. Gjithsesi ka detaje akoma që do të vazhdojnë në muajt në vazhdim. Është gjithsesi një vend i përshtatshëm sot për të festuar të gjithë së bashku me gjithë problematikat që mund të duken të vogla, por që janë përmirësuar gjatë këtyre ditëve të fundit. Megjithatë, të gjithë aty, në sheshin e flamurit në Vlorë. Zoti Leli, kjo fest për ju ka, le të themi, kuptime përveç se si individ, një kuptim shumë thelbësor, por ama edhe si kryetar bashkie, duke qenë se keni dy jubile në cilët ju ka rastisur që përveç se të organizoni të gjitha festimet që realizohen në qytetin e Vlorës, megjithatë edhe ti shijoni si kryetar bashkie, si ka qenë pikërisht kjo eksperiencë? Vërtet fantastike, kujtoj që 5 vite më parë, kur ishte 105 vjetorit pavarësisë, ne inauguruam në kuadrë të festimeve të 105 vjetorit pavarësisë godinën e rekonstruktuar të Bashkisë Vlorës, dhe këtë herë, ajo dhurat që unë vendosa të bëj vlonjatë bashkë me një grup biznesmenës të cilët më mbështetën iniciativën time, ishte që në kuadrë të 60 vjetorit dhe 110 vjetorit të pavarësisë të rekonstruktonim teatrin Petro Marko, i cili falë mbështetjes së Fondit Shqiptar të Zhvillimit do të vazhdoj të rikonstruktohet dhe pjesët e tjera në fasadë dhe në ndërhyrje të tjera që jemi duke realizuar këto ditë. Ishin dy dhurata të bukura dhe sigurisht të dyja me emocion të veçantë. Pavarësisht se
në rastin e për viteve jubilar i takon protokollit të shtetit që të merret në organizimin e detajuar të gjithë të procedurave, bashkia ka Vlorës ka qenë dhe ngelet në dispozicion të organizimit të çdo gjë në detaje për të pasur më të mirën. Dhe unë shpresoj fort që sot të gjitha eventet, të gjitha aktivitetet që do të realizohen në qytet të kenë atë përcjelljen e duhur dhe njëkohësisht të transmetojnë atmosferën pozitive të festës, të cilën e gëzojmë së bashku. Pas një diskutim që të gjitha notat e emocioneve dhe të gëzimit i merr dita e sotme, por gjithnjë ka një debat të shtuar në opinionin publik 28 apo 29. Si rrjedhoi zoti Leli, cilat janë aktivitetet që do të paraprinë edhe ditën e nesërme? A janë është menduar për to? Sigurisht që është menduar për to, ne jemi duke organizohet si në çdo ditë një ceremoni në varezat të dëshmorve, ku të gjithë personalitetet e qytetit shkojnë të vendosin kurora me lule në varezat të dëshmorve dhe këtë vit, për arsye të gjithë infrastrukturës të përmirësuar në teatrin Petro Marko, që ju përmenda pak më sipër, direkt mbas ceremonisë të varezave, ku zakonisht shkojmë në vizita në familjet e dëshmorve, ajo që do të bëhet nesër është një koncert festiv në kuadrin e 29 nëntorit, për shëndetur të gjithë të pranishtin dhe përmbi të gjitha për të kujtuar historinë. Në fund fare problematikat historike janë gjëra që i përkasin historianëve. Ne tani më jemi këtu për t'i festuar dhe për të respektuar të gjithë ata që bën historinë pavarësisht datave. Zoti Leli, ne ju falenderojmë shumë për kohën që gjetët për këtë komunikim. Sigurisht keni mjaft aktivitete të cilat do duhet t'i jepni rëndësi dhe vëmendjen tuaj për gjatë ditës. Faleminderit dhe gëzuar. Faleminderit zoti Leli, gëzuar. Duat në të transmitim të sotshëm dhe ju uroj të gjithë shqiptarëve ku do ndodhen, gëzuar 28 nëntorin, 110 vjetorin e pavarësisë. Faleminderit. Faleminderit juve.